Pas ardhjes në jetë të Poem Blue, Sara dhe Ledri nuk kanë shumë kohë për njëri tjetrin, pasi e gjithë vëmendja është përqendruar tek voglushja. Subscribe channelin Shqibet që të informoni i pari me lajme nga showbizi. Sot më në fund, Ledri e Sara gjenë kohë të pinë kafe së bashku, dalja e cila nuk shkoj aq mirë. Sara publikoj një video ku ankoj se Ledri po qëndronte në telefon, gjë që e ka i natë gjithë kush me të cilën del të pesh kafe. Hajde daljen për kafe, tha, do kaloj mirë, tha. Ledri vula e ke e gishte, shkroj Sara.